të tarë në shtimane. E veshu me barna vek në gjamadan. Djemë të ri që ja rëthojnë, në qësë dhe kjo është të re, djemë të ri që ja rëthojnë janë të veshur me qakqyr. Në vitin 1826, shpiksi francez Joseph Nipçe për herë të parë ndaloi lëvizjen e botës duke na sjell fotografinë e parë të njohur. 12 vjet më pas, po në Francë, Louis Daguerre fiksoi qenien e parë njerëzore. E fiksoi duke lyer kopucët me bojë. Më 1903, në fotografi u ngurtësua në përjetësi, fluturimi i parë i suksesshëm në historinë e njerëzve. Ja dhe djaloshi Ned Parfet i fiksuar në fotografi pranë zyrave të White Star Line në Londër, duke mbajtur një poster që lajmëronte mbytjen e Titanicut. Ishte prill i vitit 1912 dhe magjia e fotografisë ishte e bashkuar me qenjet njerëzore në rrugtimin e paracaktuar përmes historisë. E ndërsa magjia e këtyre imazheve të ngurtësuara të historisë kishte nisur të ndërhynte në jetën e orientimin e shoqërisë njerëzore, të sillte trishtim, keqardhje, revolt apo edhe kënaqësi. Pakush e di se ne shqiptarët fatmirësisht kemi qenë pjesë e njëkohshme e të njëjtit evolucion. Madje evolucioni shqiptar daton vetëm 19 vjet pas fotografisë së parë të fiksuar nga francezi Joseph Nipçe. Ja dhe prova. Njeriu në foto quhej Hamza Kazazi. Koha është ndalur në Shkodër në vitin 1858, ndërsa ai që e ndali këtë kohë, duke na lënë trashëgim fotografinë e parë shqiptare, nuk ishte një shqiptar. Ishte i madhi Pietro Marubi, një italian që përkrahte Garibaldin dhe që fatje kishte sjellë në Shkodër si emigrant politik pas përfshirjes në një atentat kundër kryetarit të Bashkisë së Piacenzës. Prej ti kemi tashmë një fond fotografisë që shumë studiues përfshirë të huaj e konsiderojnë me plot të drejtë si thesarin e Shkodrës. Pietro Marubi zgjodh në Shqipërinë për të bërë kalimin nga Italia në Shqipëri dhe për ne mund të konsiderohet fat që erdhi me një profesion të tillë të fotografisë. Ai në fakt nuk ishte vetëm fotograf, ai ishte piktor, skulptor. Por njëkohësisht fotografia e sapo hyr në Itali, sepse flitet për lindjet e fotografisë në botë, ai ishte fat që e solli dhe në Shqipëri. Pse ishte fat? Sepse fotografia në Shqipëri ka hyrë shumë herët. Do të thotë që ka hyrë gati 19 vjet nga lindja e fotografisë. Një europian i cili vjen nga një civilizim i Italisë në emigron kështu në Shqipëri. Dhe sigurisht gjen këtu një përkrahje dhe bëhet kështu një figurë tepër e rëndësishme dhe një personalitet ku kemi këtu hapat e parë të dëshmimit viziv të historisë. E gjithë vlera e Marubit dhe dinastisë së fotografëve që ai ndërtoi kanë lidhje me një fakt të pabesueshëm të mbreslënës që thotë se ne shqiptarët fal kësaj dinastie fotografësh kemi të provuar përmes fiksimit të saj në pllaka fotografike pjesën më të vështirë të historisë sonë, që nisë që nga gjysma e dytë e shekullit të 19, saktësisht nga vitet 1850-1860, për të përfunduar një shekull më pas. Fal kësaj dinastie fotografësh, historia e Shqipërisë, sidomos e Shkodrës dhe zonave përreth, nga Mali i Zi deri në Kosovë, por edhe e qyteteve si Durrësi e Tirana, ruhet e gjitha në bodrumet e kësaj ndërtese.
bëhet fjalë për një fond prej rreth 250.000 plakash xhami, që do të thotë 250.000 fotografi që mbartin mbi syprinën e tyre pjesë të historisë së kombit ton. Një fond ende i panjohur dhe i paeksploruar deri në fund, që thuhet se e mbush me dritë shumë pjesë të errta të historisë sonë. Historinë ne e dimë që e shkruajnë historianët. Dhe njëkohësisht patjetër që i përshtaten kohës, politikës së kohës ose ndërsa fotografia nuk të gënjen. Dhe unë kur hyra dhe punova një farkohë në fototekën Marubi, shkoja me mendimin ashtu si e dije historinë, që ne të viteve 1850 ishin shqiptarët me shalvare, me brekushe, të themi. Ndërsa atje pashun një tjetër Shqipëri, që nuk e njifja. Pas që atje në atë kohë kishte elitë, në atë kohë kishte aristokraci, ajë sa mund kishte, mund të them që Shkodra, nga që ishte ilustruar më mirë, ishte një qytet normal, jo si që është sot, i Europës ju blindore, me hyrjet e daljet, kufiri ishte i hapër, të gjitha kishte prezencë të huajsh, austro-ungarezësh, e shumë e shumë francezësh, e shumë, shumë të tjere. Pra, historinë më mirë se sa e bën fotografia, dhe këtu që ndronë forca e Marubit me fjalë, sepse dokumenton historinë e një kombi. Ja shqiptarët e Marubëve, autentik dhe të freskët, të sapo zbritur nga malet, të gërvishur e të kafshuar nga shkëmbind dhe degët e shkurreve, ekspozojnë në një studio me element aq të goditur skenik, sa që duket sikur janë në ambientin e tyre natural, sikur janë lindur nga barishtet, sikur janë vazhdimi i tyre, ngjizur, angjitur, së bashku diku me përsosmërinë e së natyrshmes. Unë e di që në kohën e revistës Sylli gjithmonë flitej. Fototeka Marubi është një pasuri e këtij kombi. Të them të sipas me nuk ka gjëra shumë e fjalë, po fototeka me gjithmonë është një pasuri. Unë e kisha me të dëgjuar, po kur francezët hapën një ekspozitë në vitin 95 në Paris, unë aty e pash edhe më mirë rëndësinë e kësaj fototeke, sepse ata e vlerësuan, e quajtën një vlerë të jashtëzakonshme të jo vetëm të Shqipërisë, por edhe të Ballkanit dhe më gjerë. Aty e pash donë historinë. Pse është e rëndësishme? Sepse më mirë se sa e dokumenton historinë e popullit tonë fototeka Marubi, sidomos ato vitet, dhe e rëndësishme është që kjo fototek, ky arkiv, ushtri në kohë. Ndodhi për gati 100 vjetë, duke punuar tre brezat të kësaj dinastie. I dashuruar me shqiptarët dhe veçanërisht me shkodranët, italiani Pietro Marubi e ndron emrin në Pietro Marubi dhe duke lënë në plan të dytë aftësitë e tij në pikturë apo edhe në arkitekturë, merret vetëm me fotografinë. Ndërton studion e tij që njihet si Dritëshkronja Marubi dhe nis të fiksoj jetën e shqiptarëve pa i shkëputur nga natyra dhe zakonet e trashëguara në shekuj. Ja disa nga fotografit më të mira të Pietro Marubit, e titulluar Lypës në rrethinat e Shkodrës. Kjo fotografi e bërë më 1875, edhe sot injekton dëmshuri. Ja një foto historike e papërsëritshme e Pietro Marubit, fiksuar në vitin 1878, ku paraqiten delegatët e zonës së Shkodrës në lidhjen e Prizrenit. Është e vetmja provë vizive e kësaj ngjarje të shënuar të historisë sonë. Janë protagonistët, pamje reale, veshjet dhe armët e tyre. Pikërisht, me këto fotografi historike, Pietro Marubi bashkëpunon me revista të njohura europiane, si L'Illustration, La Guerra d'Oriente dhe The Illustrated London News, duke u bërë kësisoj fotoreporteri pari historisë fotografisë shqiptare. Trashëgimtar të denjë të Marubit bëhen dy vëllezrit shqiptar, Kel dhe Mati Kodheli. Me ndihmën e Pietro Marubit që të dy specializohen në Itali për fotograf, por Mati Kodheli vdes në moshë të njom duke lënë pak fotografi, siç është portreti i mikut të tij piktorit Kol Idromeno. Gjithsesi, Kel Kodheli, i cili pas vdekjes së Pietro Marubit më 1903, për respekt por edhe për të treguar vazhdimsinë e traditës së fotografisë, konvertohet në Kel Marubi. Mbetet përfaqësuesi më i shquar i dinastisë Marubi. Kel Marubi nuk ishte vetëm një fotograf, por ai ishte me të vërtetë një patriot.
Dhe përmendim këtu një fakt interesant, vitin 1910, ku Hoxha Kadria, ministri i drejtësisë asaj periudhe kohore, në një telegram urgjent në Parisi, drejtu këti fotografi me kaq popullor, i bën thirrje që të dokumentojnte genocidin jugoslav në Hoxha, në Grut, në Kastrat. Në arkiv është gjetur vetëm kjo foto që provon genocidin slav ndaj banorëve të Hotit, Grudës e Kastratit. Vini re se si parrulla është shkruar në frëngjisht, që nënkupton edhe përdorimin si provë për para faktorit politik europian të kësaj kohe. Ndërko njerëzit që kanë akses në fototek, thonë se ka shumë të ngjarë që të gjenden fotot të tjera të sinjetës tem, pasi shumica arkivit ende nuk është e njohur. Por le të vim tek përshkrimi apo shpjegimi disa prej fotografive më të njohura të fototekës Marubi. Foto me rëndësi historike, pra ardhja e Prinzvitit në 7 mars 1914, një dëshmi e rëndësishme e historisë. Të tjera fotografi të kësaj ardhje fototeka i disponon. Këtu jemi me një foto tjetër historike, një foto shumë e famshme nga Marubit, nga Ken Marubi, një foto 1920-s, e pra kush është ai që nuk e njeh asgjën dhe shohë të Galicën. Është interesante si fotografi, por më interesante, supozohet, një supozim interesant për këtë fotografi është fakti se pse që nërën i ullur në karike Azem Galica dhe jo në këmbë. Dhe supozohet që në base e Azem Galica të këtë qenë me shkurëtër së shota, dhe kjo ishte diska që cenon të kështu dirtikun edhe kërnarin e një burri shqiptartë aty në vite. Në nërshim nga fotografit që ne shkum, kemi këtu dorëzimin e armëve bajraktarit të shalës, Mark Raka, kapitenit Mark Raka, një fotografi që më vartë vlera historike, jo vetëm historike, por theksojmë këtu vlera artistike. Pra, si të shikojmë, një fotografi realizuar bukur nga ana estetike dhe nga ana kompozicionale. Shikojmë kështu edhe një pozicionim si tu ishë dertikun edhe teatral, por edhe disa gestikulacione të cilat janë mirë të vënosur në këtë fotografi, por edhe një shpërdarje të bukur të dritës në fotografi. Kjo është një nërë fotografi të cila është edhe vlerësu nërë komentarisht në të qmime në rushme. Le të shkojmë tek një tjetër detaj, tek aparatet dhe mënyra e fotografimit. Aparatet e para të përdorura nga Marubët kanë qenë të përmasave 30 cm her 40 cm, të prodhuar në Francë e Gjermani pas shpikjes në vitin 1849. Më pas, në vitet 1885-1890, hynë në përdorim aparate me përmasa 21 cm her 27 cm, të cilët vendoseshin në trikëmsha druri. Në fillim të karrierës së tij, Pjetër Marubi i përgatiste vetë solucionet me të cilat prodhonte negativët, një proces i gjatë i lotshëm, por më pas ky proces, që quhej kolodio, u thjeshtësua, pasi u zëvendësua me pllaka të thata xhami, që nga një krah ishin të lyera me gjelatin të bromurit të argjendit. Në këtë periudhë, koha e pozimit u zvogëlua në disa sekonda, ndërkohë që prakticiteti i pllakave prej xhami e lejonte fotografin të zhvendosej në zona të ndryshme me lehtësi. Realizimi i fotografive të parë theksu këtu 1838 në shkonte 9 deri në 20 minuta e pozicionim statik i personazheve. Dhe kështu me përmirësimin e teknikave në një vit më vonë në 1839 kemi 8 nga 12 minuta dhe në 1840 kemi diçka tek 5 minuta. Nërsa e ardhur diçka në vitet më vonë, 1855, flasim kështu për rreth 40 sekonda ekspozim. Në studio, Pjetër Marubi dhe Mëtej dhe Pasardhësit krijojnë kushte optimale për procesin e fotografimit. Ata dekorojnë sfondin e fotografimit me elementë mjedisit qytetar apo rural sipas rasteve, ndërkohë që krijojnë edhe një garderob me kostumet më të përdorura të kohës. Madje Kel Marubi, me kalimin e kohës, e kthen studion në një muze të vogël etnografik, ku rreshtoheshin kostumet e veriut e të jugut, si dhe një arsenal i vërtet armësh. Ky është shkaku edhe i veshjeve të njëjta me të cilat kanë pozuar personazhe të ndryshëm.
fundmi i dinastis Marubi ishte Geg Marubi, i biri i Kel Marubit. Në gjurmë të Taatit dhe Pjetër Marubit, i specializuar në Francë për fotografi dhe kinematografi, Gega do të shkrepte aparatin e tij fotografik gjerë në vitet e afërta 1970-1980. Në vitin 1970, Geg Marubi do të nënshkruante një akt udhërimi që thoshte se ja kalonte shtetit të gjithë fondin prej rreth 150.000 negativësh të përdorur në tre breza dhe në rreth 100 vjet kohë. Nuk dihet e vërteta e këtij dhurimi, nuk dihet nëse veprimi është bërë me dëshirë apo me shtrëngim. Ajo që dihet është se dhe fotografët e tjerë shkodran bën të njëjtën gjë, pra ja dhuruan negativët shtetit një proces që krijoi fototekën kombëtare Marubi, që nga shumë njerëz konsiderohet si thesari më i vlefshëm i Shkodrës. Një tjetër fotograf i njohur shkodran, punimet e të cilit rreth 70.000 negativ gjenden në të njëjtën fototek, është Shan Pici. I mrekulluar nga fotografitë e Marubëve, Shan Pici arrin të hap në vitin 1924 një studio të tij në Shkodër. Shan Pici njihet si fotograf i peizazhit shkodran, por edhe si fotoreporteri i parë sportiv shqiptar. Ded Jakova quhej një tjetër fotograf i njohur shkodran, i cili ka falur fototekës rreth 50.000 negativ. Por, për Ded Jakovën më mirë të dëgjojmë disa fjalë nga i biri, Nikolin Jakova, që vazhdon të mbajë në këmbë një studio fotografike. Baba, me gjithë kolekt e ti bashkohor, nuk kanë kenë vetëm fotograf të momentit, po kanë kenë edhe artistat cilët kanë rujtë, kanë punu për me rujt momentet e asaj periudhë, të cilat sot janë shumë me vlerë në fototekën e Shkodrës. Babai ka marrë pjesë në ceremoninë martësore të mbretit Zog, ka fiksu momentet e periudhës fashizmit. Me aktivizimin e fototekës, të cila sot po punon shumë mirë në drejtimin e pasqyrimit fotografiave, si të babajtem, si të kolegëve të tij bashkohor, duke u prodhu kalendar vjetor, duke u prodhu albume her mas here, i para fundit nështëta ishte edhe 150 vjetori i fototekës Shkodrës, ne si familjar, si pasar të tyne, po na njifet e drejta autorit e prindve tonë, si mu, si edhe masarësve të fotografëve tjerë. I fundmi në radhën e fotografëve shkodran, punimet e të cilëve përbëjnë fototekën kombëtare Marubi, renditet Angelin Nënshati. A i ka dhuruar fototekës rreth 250.000 negativ, kryesisht filmat të thjesht, ndërko që fondi më i pasur i përket viteve 1960-1984, pra viteve të komunizmit. Nuk ishin fotograf komercial, ishin diçka më shumë, e shifshin punën e tyne dhe e vlerësoshin, edhe në aspektin historik, edhe në aspektin, mund të thëmë, edhe kombëtar për vendin. Të matë, mund të thëmë, mlaja dhe të bukra, momentet që ai më rriti me realizu, ishin me fotografu hapjen e kishave dhe xhamive një mrapa, që ishte ditë o dy mrapa, nuk e kujtoj. Ardhjen e Nën Terezë në Shkodër, që ishte një moment shumë i bukur, historik. Ardhja Paps në Shkodër. Gjitha këto janë të fotografume dhe ne i ruajmë në arkivin tonë një pasuni, mund të thojmë, jo vetëm për ne, se për ne është me të vërtetë e rëndësishme, por edhe për qytetin. Por cilat janë fotografitë më mbreslënëse të kësaj fototeke? Flasim për ato që tashmë janë zbuluar, pasi mendohet se në Bodrume surprizat fshihen në masën 80%. Të gjithë mbajmë mend imazhet e këngëtares Tefta Tashko Koço dhe e pianistes Lola Gjoka Aleksi, sipas filmit Koncert në vitin 1936. Por po të shohësh fotot origjinale, të fiksuara nga fotografët shkodran, del se regjizori i filmit nuk është munduar shumë të zgjedh dy artiste të ngjashme në pamje. Madje, nëse do të parapëlqehej ngjashmëria fizike, rolin e Tefta Tashkos
mund ta kishte luajtur më mirë Margarita Xhepa, që në film luan rolin e pianistes. Atë Zef Pullumbin, martirin e kishës, ne e kemi të fiksuar në këtë pamje pas daljes nga burgjet politike, por Marubët na rëfej një pamje tjetër, pamje nërinore, një atë Zef Pullumb të çliruar, të ngrot dhe e plot besim në vetvete. Ja dhe Avni Mula, një mzak. Kompozitorët Tonin Harapi dhe Tish Daia. Piktori Zef Kolombi. Aktori Loro Kovaci. Piktori Kol Shiroka. Shkrimtari Petro Marko. Futbolisti Loro Borici. Pozime të pabesueshme femrash të fiksuara gjatë diktaturës komuniste. Ja dhe historia e ngurtësuar në foto. Komisioni Kufive foto e vitit 1878, mbërritja e princit Vidmë 1914, përkujtimi i dy vjetorit të shpalljes së pavarësisë në Kalanën e Shkodrës, Parlamenti Shqiptar, foto e vitit 1928. Ja disa personazhe historik, mbreti Zog, rrethuar nga rojet, Zef Sereqi e Lesh Topallaj. Fishta, Azdreni, Lazgush Poradeci dhe Ernest Koliqi. Ndremjeda, Fishta dhe Luiq Gurakuqi, Riza Dani, deputeti Shkodrës pushkatuar nga komunistët më 1927. Ja dhe fotografit artistike, Te Berberi, foto e Kel Marubit, grua katolike e mërtisur, fiksuar nga Pjetër Marubi 1895, grua me kostum ortodoks. Grup banorësh të Shkodrës me kostume popullore, festimi i karavaleve të Shkodrës. Por jashtë fokusit të aparateve të fotografëve shkodran, nuk ka mbetur as natyra. Kjo është boga e 100 viteve të shkuara. Një pamje e marrë nga Kalaja, ja dhe historia e vjetër e Shkodrës e përmbytur. Kështu ishte ura e vezirit në Kukës, që tashmë nuk ekziston. Teme preferuar e këtyre fotografëve duket se ka qenë edhe peizazhi urban. Ja prefektura e Shkodrës dhe qendra e qytetit, truma e dugajve të reja. Lulishtja popullore e njohur si Milet Bahçja. Ja dhe dursi në aparatet e fotografëve shkodran. Ndërsa kjo është një pamje unikale e vilës së mbretit Zog në Durrës. Ja dhe Tirana e vjetër. Këtë është një negativ. Fëdha negativi i parë që ko të shkru në kutia është numëri negativit edhe viti në cilën. Ne i bëjmë një trajtim këshu pak këshu të thjesht, dhe më thane e pastrojmë negativin nga ana e gjamit, jo nga ana e gelatines që mos dëmtohet. Bëhet një pastrim në mënyrë që edhe të hiqet pluni nga koha që ka kriju vitet. Edhe tjeti gati për më vunë skanër për të skanu sa maj paste. Por fondi që Marubët dhe fotografet e tjerë shkodrani kanë lënë trashëgim shtetit shqiptar, ende nuk ka një fund të njohur. Tashmë në fototek punohet prej disa vitesh për skanimin dhe digitalizimin e negativëve të vjetër prej xhami, një proces që nuk ka përfunduar. Fatmirësisht, Marubët kanë lënë shpjegime të hollësishme, sidomos për ata që i kanë konsideruar njerëz në za, pra njerëz të njohur, apo personalitete. Ndërsa të vizitosh fototekën Marubi në Shkodër, të përballesh me gjendjen aktuale, bërin përshtypje vërtet të trishtueshme,
ja pamjet që fiksohen deri tek hyrja. Ekspozuara vetëm një numër i vogël fotosh, tashmë të njohura, mëtej asgjë tjetër. Me fotoantenën Marubi është bërë një nga gjërat më të mira që kur para 10 vjetësh, mund të themu, kur filloi digitalizimi i saj. Dhe besoj për këto 10 vjet mundet të jetë në prag të përfundimit digitalizimi i saj. Kjo është kryesorja. Në vendin ku është sot, është një vend në qendër, por është një vend shumë i izoluar dhe shumë i vogël, do të thojë. Mënyra e ruajtjes atje ishte e mirë, sepse nuk ka ishte e mirë, por ambientet e ekspozimit, ku me 30 fotografi të përhershme, nuk mundet të vizitohet një fototeke këtyre përmasave, pa tjetër do një spacio, pa tjetër do një hapësirë ku mund të shikohen shumë më tepër, dhe do përsëri një zgjidhje për që të ketë të mundësi të kontrollosh arkivin, të futesh në databazin e kësaj lloj fototeke. Gjithsesi, drejtori i ri i fototekës ka një vizion të qartë për atë që duhet bërë dhe për atë që ka mundësi të bëjë. Fatmirësisht, Ministria e Kulturës, falë edhe interesimit të drejtuesve të Bashkisë së Shkodrës, por edhe falëndjeshmërisë qytetare të familjes Kaçulini, tashmë ka kthyer në pronësi të saj këtë ndërtesë të bollshme në qendër të qytetit. Pra kjo ndërtesë do të jetë streha e re e fototekës Marubi, kuptohet, sipas një koncepti modern të ekspozimit dhe funksionimit. Një zgjidhje që shkodranët, dhe jo vetëm, e kanë mirë pritur. Pra, ideja është të krijohet një ambient ku vizitorë turistë të gjendur mes imazheve që nisin që nga dy shekuj të shkuar, të arrin të prekin dhe të ndjejnë të njëjtën magji që dikur banorët e këtij qyteti përjetonin, kur një magjistar italian, i quajtur Pietro Marubi, që ndiste flaksa, pluhura dhe lëngje, u jepte në duar një copë letër të trashë ku ata shihnin me sy të shqyer veten e tyre.